fatse e diela nuk ishte e rastësishme, por i kujt ishte propozimi në fakt që është atë ndjetë? Ka qenë analiza që kemi pas. Absolutisht, edhe janë momente... Nuk përmenim dhe një emër? Jo, nuk do të përmenim, është ma shumë pjesë e konsultave të mëdha që i kemi pas bashkë. Ne e kemi pas konsultat të përditshme, posaçërisht me vendet anëtare të Kvintit në Prishtinë. Kemi pas debate shumë të mira edhe për përfundimin e tekstit final të deklaratës pavarësisë. Dhe unë kam dëgjuar njerëz fatkeqësisht që rrajnë gjoks, sa është fort moti njëri, tha unë kur kemi hartuar deklaratën e pavarësisë, nuk kam marrë pjesë se ka pa deklaratën e pavarësisë deri në mbase mund të jetë një ditë para shpallës apo ditën e shpallës. Prandaj s'do të japem, apo nuk është korrekt. Ka qenë një ekip që është punuar dhe është punuar në detajet të mira për kornizën kohore që kemi pas dhe konstelacionin theme të rrethanave që kemi pas para vetës. Por thatë se data është aktuar 3 javë para momentit të shkallës pavarësisë. E kemi ditë, por natyrisht e ka qenë datë 5-ut. Janë bërë punë që të ndodhë, por ka qenë datë 5-ut. Por e djelja nuk është e rastësishme për arsye thjesht të refleksioneve paralele me faktorët të tjerë të kashinesh, me e thonë më shkurti. Dhe kur dhe si u vendos që Kryeministri i Kosovës të bënd të shpallin pavarësisë Kosovës? Shiko, unë e kam thonë edhe them edhe tash, Kryeministri nuk e ka bërë shpallin, ka letëzuar deklaratën e përbashk të kuvendjet Kosovës. Dhe kjo duhet jetë e qartë për të gjithë njerëzit e Kosovës dhe gjithë njerëz që duhet të taquim të shkruhin historinë reale të vendit. I ka takuar, do të thoja në esens, kryetarit parlamentit do të bëj. Sepse është parlament, janë përfaqësues të popullit, fundja, ne edhe këte formule kemi gjetë. Ato ishin institucionet përkohshme që ushin, por ajo që ne e quajmë, ne e përfaqësues të popullit, sikur që fillohet me deklaratën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Kosovës, të Amerikës, parafërsisht në të njëjtin kontekst. Dhe parlamenti e bën dhe ne ishim faktor paralel. Se është lexuar ajo deklaratë, ka qenë një marrëveshje e fundit që kemi arrit, aty natyrisht se ka pas çaste edhe të tjera dhe të tjera, dhe është lexuar para deputetëve. Unë kam lexuar, ju e dini, tekstin i cili realisht është një tip i deklarimit paralel, jo për të bërë rivalitete, por për thënat e që duhet thuhet para qytetarëve të vendit, dhe jam nënshkruesi i parë mbas funksionin që kam pas i aktit të pavarësisë së vendit. Por si president do duaj që ju... Unë si president nuk isha antari i parlamentit. Nuk isha antari i parlamentit, më në është një të quajmë arsye ma shumë juridike, se sa ta quajmë me pozicionet politikë që i kom pas. Njerëzit kanë shkuar... Nëse ju do të kishit qenë kryeministër në vitin 2008 dhe tha që president, do të bënit ju shpallin e pavarësisë Kosovës? Po më varet prej forcave politike të brenë ndërtimi parlamentit. Absolutisht. Mua më është plësu një dëshirë, një vullnetë, si ku qdo që të rrë Kosovë, Kosovë është e pavarë. Kosovë është shpall e pavarën në 2008. Dhe nuk mund të ndërtohet, e theme, me plot bindje prej për njëri që merem edhe me probleme shkencorë. Edhe politike, se është merit e një individi që një deklarat e lezon para qytetarët vënd. Unë s'duhet mojë meritat e tjera, flasën në kontekstin e luftës përgjishme, apo zhvillimeve që më bërë, të akcilit për të ardhë në procesin final. Por s'them se është aj që e soli pavarësinë. Pavarësinë e Kosovës e soli populli Kosovës. Pa përfësinë e Kosovës dhe sotën gjeneratat, pa përfësinë e Kosovës e mështetën vendet mike, pa cilat realisht dhe nuk do të mundë banim shumë, sepse do të shkonte edhe kohë dhe kohë tjetër sigurisht me sakrificat shumët. Mësuam se në fakt për të gjitha këto detaje, po shkruan një liber, qka përmban këj liber dhe kur do të asho dritën e botimit? Po, ka detalet shumëta, do të daja detalet që janë në takimet me personalitetet transishme. Ka detale shumë të veçura të zonë takimi me prezidentin Bush, takime që kanë qenë ma shumë si pritje me prezidentin Obama, takimin e veçan që kanë pas në një audiencë tek Papa Benedikti 16, një takim që ka kapërcyr kohën e parapar, pra protokollin, takimin e veçan që kanë pas me zonë Merkel, dhe t'ju them një diçka, unë kam qenë i ftuar i prezidentit Fyller në atë ko, Kyler në fakt, dhe më kanë bënderimet matë mëla, dhe më vje shumë kesh, kjo nuk është akuzë, kur disa media në Kosovë, thët pati një takim shumë shkurt me zonën Merkel, në fakt ka qenë një takim për te 20 minutës.
absolutisht një takim jashtëzakonisht i mirë, edhe me ekipën që kisha, me vetë edhe një pritje jashtëzakonisht e përzemërt, dhe ka detalet e tjera, cilat ndërton, por gjithmonë në të themi në mbështetjen e argumenteve të fuqishme që asaj që është thënë, asaj që është menduar, thjesht, pra si pjesë e vizionit, dhe asnjëherë jashtë saj. Pa, dhe kur do ta shoh dritën e botimit kritik? Unë besoj jo larg. Shofim.